Forcat ruse goditën një qendër spitalore në Sumi në Ukrainën veri lindore të shtunën në mëngjes, duke vrarë gjithsej 8 persona, thanë zyrtarët Ukrainas. Prokurorët Ukrainas thanë se në kohën e sulmeve, 86 pacientë dhe 38 antarë të stafit ishin në spital. Sulmi i parë vrau një person dhe dëmtoi tavanet e disa kateve të spitalit, tha ministri i brendshëm Ihor Klymenko në Telegram. Presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky tha se 113 pacientë janë evakuar nga spitali. Vlucanja po pensionatu dhe litnjë hlydej. Çdo kush në botë që flet për këtë luftë duhet i kushtoj vëmendje asaj që synon Rusia. Ata po bëjnë luftë ndaj spitaleve, objekteve civile dhe jetëve të njerëzve. Vetëm forca mund të detyrojë Rusinë në paqe. Paqja përmes forcës është vetmja rrugë drejt. Autoritetet ukrainase nuk specifikuan se çfarë armë u përdor në sulmet e së shtunës, por administrata rajonale dhe forcat ajrore thanë se sulmi u krye me dron. Sulmet ndaj qytetit Sumi dhe rajonit Sumi janë bërë shumë më të shpeshta që kur forcat ukrainase nisën një operacion në rajonin Kursk të Rusisë në gusht dhe kapën dhjetra vend banime. Qyteti Sumi ndodhet vetëm 32 km nga kufiri rus dhe forcat ruse kanë sulmuar rajonin dhe qytetin në dron dhe bomba me precizion që prej nisjes së pushtimit.